Je kush është saktë. Kur ti e frikën i xifsha jetën, frikë kam unë, jo ju. Po unë s'kam shaka kur prej frikë, ju shani për ditë, ju një gangster. Jo më ça gangstera shkarje kush, se bë me nazan në qinë. Pasha familje, pasha familjen, pra unë nuk kam guxim me bo çka bojnë shumica. Rë bë me nazan në kush e të tregoj, unë qa në. Pa ja, po që s'kan punë kush me ju, jo. Po dhe jo. Jo, po se kera qa për Me qa lozo kush rë? Me ke plas me qa dush. Po, po, me qa dush, janë shenjat mira këto. Pse? Pse, je i përgatit bra, pse? Që në më... Po që kom ka cof kohën krejt, ala se ke marrë vesh. Kur në të folë, se fama jote, po ku të fama jote, aper. Dy lojsh gë klasër. Po po to update to up. Karin pjellë kush e thujër. Adin. Alin. Që Aroni është. Aroni vjen Alin edhe me dy shtresh. Nuk e rru Karin. Ha? Aroni i them këty në vjen Alin edhe me dy shtresh. Që janë letra kush o që duhet me jëmë dhe koshi. Vjen në vjen po, ha? Alin. Dy shtresh viston kjo o çuna, do të pas frikën. Çfarë koza po të. Viston kjo, ka të keqe. Se s'bë pas. Se me bë Po pas. njerëz, pash zotin, çka ka më bë live-it? Po nëse paralesh, 375 nuk lëviz o kështu. O vlla, nuk lëviz live i 1500 vet ashtu, me ditë se me kam dalë me kallash në dorë që para se u rriste o kush. Jo, jo, në rregull, lëviz, lëviz. Hajde, dy lojë me një avion? Dy loj me një avion. Me mbyll live-in o kusha, me e gjujtë. Rob ti kam gjujt për herë më vdek familja. Ti ma gjun atje? Pasha kokën e djalit direkt në sekondë. Çuna. Dy lojë me mbyll live-it e një avion. Mi mu mi gjun, edhe mi ka gjujt, kështu që mos e vëni dyshim. Mi Coca-Cola, Pse s'ban po, po, unë, po. A hapi ta mbylli live-in o shok, se për zotin se të bën kur gjon. Rob të modra të të bë krejt alla. O njerëz, a më shif një anë çdo gjë në rregull? Që tani po, okej. Jam rregull o kusha. Çuna, like, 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 like. Ta shifshi motrën të dy, si unë si Aroni. Jo, Motrën Aroni si. nuk e ke për atë punë, e martu. Ta shin motrën kyrë. Këma këma s'gjimon. Unë edhe mund të fali, po ky s'fal. Hajde mirë. O kush, hajde mirë. Jo, keq për zot. Unë edhe të fali, po ky s'të fal është budalla. Edhe për puna të rrahme, të shame, të vrame, kështu bani çfarë. Bravo, ky s'të fal, më shaj mu, unë të fali, o kar. Po jo, është për me pip një ashtu si thu, ti s'm ke. Nuk Jo, fal, është. jo, pa blok. I martu mo kozak, si mundesh mi shku me thon dikujt ta kapi motën? Ai martu, ma të lon. Mos më Po jam, lejnë që çdo rast është lejohet. Aroni, Tap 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 tap. Hajde, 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 tu me me janë i lojë, që në kam shtur? O Korça Detroit, ma ke premtu i lojë, o Korçar. O me galluk si Korçë, se rëp ma ke premtu i lojë, më ke thënë të marrë. Duhet me gjujtë rëp në një avion. Lypsa TikTok. A çfarë, s'ka 6 vjet se lypi, ma i tash e more vesh jo. Tamam rëp. E pjerën tash. Rëp, po i për shtatin, thuj rëp. Na pra, qysh ditën e parë që lypi për shtëpi të babit që Aman, kur pasaj Aroni ka qenë për herë, E mot, po dhe shpik në gjë tjetër. Aroni ka qenë për herë pro lypjes, o vlla. Unë kam qenë pro sepse o shok, unë jam kuna shamjeve çdo lloj gjë tjetër lejohet. Në TikTok. O vlla, shamjet kush o kush, o jo me të bëj qefin, po kush s'ka shaj ty ja ke shirë, Allah. Ta japi dorën o Aron. Me Jo, rëp më jo, po shtëpi. them të tonë, më kuna shamjeve do të më ikë prej Po, kulturës. po, i ke shqiptare. kap të ton, vlla, ke dal më burri nga të ton në TikTok. Në TikTok, më burri për krejtve tjerë. Ala jo. Ala jo të tonë. Hala jo, janë dhe tre veta. O nuk e di a ka vdek vllai Gjesi, qose ka vdek o va ngushëllim. O vlla, po ka vdek vllai Gjesit, qofti i xhenetit, më vlla, ç'a më i bën ne më, ne nuk jena Ja sa as. vllai Gjesi, sa shqiptar o vlla, se s'po mani mu vllai ku janë. O vlla, Çdo djalë vdesi i që kush vdek. doj, po është shqiptar, po ka vdek, e rujt Allahu, o vlla. Që atje në botën tjetër e rujt Zoti, ç'a më i bën ne se ka vdek tani? Ne nuk e ngjallim dot. Nuk ngjallim rob ne, o vlla. As Aroni as unë. Shqiptar që vdes, ama shqina janë edhe këta të ri tjerë. Se s'ka lidhje me Gjestin e me kërkën. O ka vdek i shoku im që ka katër vrasje në kurriz e nuk e di njeri që ka vdek. O arat. Po pra, po gjëna, pra, çdo djalë i ri që shkon një po Po pra i ka vra ai, do dalim mrapa i jave që ka vdek ai, po ka vra katër vet, ja u ka shirë. Kush? Është njoni që ka me dal, është asasino. Mrapa i muj ka me dal, besoj në lajmin që ka vra katër vet. Okej, 7 lule o vlla, se s'ka. I ka vra o kush o kot. Njonin e ka vra veç se ka parku makinën keq. Që E parkove keq, tre pluma i ka fut në kokë. Veç se ka parku keq te lagja. A, ba, ba. Nuk është zëma mirë kjo, kësa. Ja, marë, mirë ja u bëjnë shtyne që parkojnë keq, me i fut një plum në kokë. Ne na tuan ku për gjoba, tani se ne vënë gjoba, tash i ti thu me na vra krejt. Po, Të vret tjetri, parkove po shpis. Bëj shaka kush është, të vret kush është. Ne na tuan ku për gjobat, mëja që na vinë këtu me na vra krejt. Bëj shaka kush o vaj. Kujdes Kozak je nën vëzhgim, do majnë karin. Nën vëzhgim. Ore, hadh është me të fut Aronin në top list, pa në vëzhgim që qiro. Ah, është me të fut kënë top list, pa për vëzhgim, po ja gjim më rob. Kaloj natë, po krejt rastësisht te live e Kozakut, do kisha numrin e Fiku, nuk e më shifte. Ishte të fol për top listën, jo bojnë kës diku ja bojnë ke me ka ishte, më ka autorizuar Aroni më marrë me top listën, kush atë në kush O kush o patën shkrujt i dit ka fut Aronin në top list. Jo, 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 Aroni fut kush o murë. Se bëj vete me u fut në top list Aronin. Ja bëj ke njani ti thonë këty, si për respekt do t'ulin vend tretë, ja po. Po ki pa falënderit, valla. Rëp të kusho, më kanë shkrujt i dit top list Aroni, isha tap, tap për raket, top list. Isha tu menu me vete, po nuk i thoja o kusho. Tash me vete si kam bërë që o kusho, se më fut në top list. Po ç'punë ke ti ti me listën, se s'ke shoku. Jo, rëp tash po na fut. I tash ti kam bërë gjë, Aroni i fut krejt në top list kush e shan. Po e shave je në top list. Po se shave s'bo gjë. Po na favë me rrim lesh, po. Di pa, falënderit. Po del nga top list ashu, po se shave dhe mund e mundesh me dal. Po e shave s'del mor, rip. Rip. Qa Aroni, rëp, vetëm po shef. O kusho? Kusho? Jo, du me tënë vetëm i gjo. Pa shkok familjes, po të zej be. Atë kam respektu unë për frika, po të kam respektu që në fillim se je burr pa plot. Unë ke respektu pas edhe nga se s'kam Pa shkokën e familjes. Atë kam respektu që... Jo, jo, atë kam respektu që në fillimet e tuja. rëp. Për zotën, po nga që nuk shfaja njerëz e kështu. Jo, rëp, jo, mu më ke pas ngacmu, po nuk qaja. Se e dija që ishe tip. E, sot këna analizat, për emër dhe kam emocion, ato bëhet analizime, ato ajo, ekspertizat e orë. Që ke me fut në ekspertizë? Mos u ta, E di të i thash ekspertizat, njonit për ty, o kusho, pasha kokën e djalit, i thash në gjë jam këtu. shumë, kam lutë unë, kështë si pa. E, në gjë këtu, më vdek çuni nëse si kam thënë kështu. I thash për Aronin e kam shok e kam mik, Aroni ka i veti që s'të fal. Më mirë mbaja me spat, po për të fal s'të fal. Ai s'të fal, ka i tipi thash që s'të fal. Ngorë me i thënë vaj vet nuk të fal, është budalla. Jo, për zot. Që është një herë më shanë, një vrasi për që të ndërë. Rëp të motra kur s'ka me të shatë ty se më pjell belaja. Ne, nuk jetëm kuptu, ne të marrë, por se se hum kuptimin fjala. Or Ne më na ko me buk me vetë, or kusho. Jo, në qoftë Ose se shaj ashtu njëri zotin të më motra. qepet me buk me vetë, se më rrot kari. Po shaj herë, burr. Ne na tu fol, tu zonë, diçka, një muhabet. Edhe më shanë një herë, o ba, Jo, një jo. vrasi për... Nuk çaj o kusho. Lej. Po më lë ta marrë muhabetin një. Or je më i fort, fiton. Po më lë ta marrë se s'ka kuptim muhabeti për gjë. Oh, okej, vazhdoj. E më shanë një vrasi për, s'di se sa e të më kuptu. Jo, or, ti Tani, nuk çaj. tani folim edhe merr na vesh e dalim në privat e ku diun. Po në qoftë a ndryshe kur dikush shan bim, si shtu edhe në gjakzësi e sipër. Po ndryshe me ta majt një vjet sha me në vëlla, 6 Jo, jo, muaj, 3. Një kush ai që Nuk çaj e, i nuk bi. e di se sa e të më kuptu më vëlla. Kuptoj, të kuptoj va. Tani o o vëlla, ndoshta tu nevra si për ta po, o s'kam sha ala apo të një tu po shaj Rëp po s'ke dash. shani, rëp s'ke shani. Jo. Nuk jetëm njekti me muhabet. Kurse Jo, më të një kjo, ro, këtu të ngju jam vdek Në kurse, a në ishe o vlla me të vu me të sha, o vlla nuk të lanë me ratë, o do, o ku, në të mo një muj, një vjetë sha me. Ç'të Po heke, kush do o? djatë. Më fal që po të pyes, pasha kokën e djalit po të pyes pa të keq. Kush të ka sha më fort në TikTok ty? Herë për zotën e madh, kur ti ke kalu 5 herë sipër më mund tonë një seans, di qa me i do mo. Jo, jo, mirë, kush të ka sha që e ke verrem në TikTok? Që e kam shef ma shumë të to? Ërë. Ah. Hello, je, vriti të Qaron, jaro. Vetëm, o kush, po si do me u zi atë ditë me mu, unë i shkreti të të mëroj dy. Të kam mëroj në privat. Rob të di që i thash për ty. Rob të motra në gjë këtu. I thash në gjë këtu. Aronin e kam shok e kam mik. I thash Aronin ka i tip që s'të fal. Nuk ka Po mirë, ama ka mua ditë 5 vet kishit shku, kishit hi me ta o vlla. O thosh, adresin e ka jep një ka Ja, më vdek denar. O, o kusho, pasha kokën e djalit, unë ty të respektoj si personazh. Nuk të respektoj as me bëj intrik. Me të futur njëri live që të sha ty, pasha kokën e djalit nuk ekziston. Fare! Fare, rop, nuk ekziston. Nuk, jo për ty, po me qenë më legeni TikTokut, unë nuk e bëj atë punë. Me qenë njeriu më legen TikTok, jo më me ty. Po, a kupton, o, o kusha këtu në TikTok krejt jena të zi me njëri tjetrin. A kupton, o kusha, këtu s'ka. Ja, u zi, po shumë. Po, me më sha, O kusha, u zi Albani me Aleksin. Për shembull, unë s'duhet me fut Albanin në live. Sa janë zonë? U zi, mrëm. Albani me Aleksin. Që do të do të me fut unë Aleksin live, se është zi me Albanin, se kam shok Albanin. Po jo më vaj, unë Albanin, respekt Po për e, Albanin. se kanë se ti i ke njohur të dy para, i ke njohur të dy para, nuk ka se i njohur të sot. Po para E, Aleksit se vej Albanin, rëp. Me ditë se më jep Nuk e miliarda. kuptove, i ke njohur të dy para se mu zonë këta dy. Po, A më kuptove? po s'mund Kështu të që ju nuk- do të kusho. Albani Tash ka i venin e bani vet, një Zio ka person, venin po, e Se vet. keni njohur, kur tani e tu fut, sot u shoh mua tu fut ndonjëherë. Ja, ja, e, o, o kusho, unë e kam fut atë, e Po, kam po, sa marrë telefon, kryeta e, na zonë gjoj priman minut, Aleksi Maldini? pasha kokën e djalit, në gjoj minut, ai është duke na ngjur, op, edhe na ngjon, pasha kokën e çunit, e kam marrë në privat, i kam thënë, Aronin, Babalen, edhe Fabio Dushkun, po do me qenë shok e mik me mu, mos mi gacmo. Aronin e këto. I kam thënë, Fabio Po, është... pra, këta ndo nuk du argumente. Jo, jo, gjej minut. I, jo, jo, i kam thënë kaq, Fabio Dushku, me i thënë fal, të fal. Me rëpsh fjalë për fjalë. Aroni, i kam thënë është psikopat. Aroni, është psikopat, Po, ju të psikopat. Është më burrnor, është e vërtetë. Jo, jo, rob të motra, më vdek çuni, më vdek çuni nëse si kam thënë këtë fjalë. I kam thënë, Fabio Dushku, bë me i thënë fal, të fal. Aroni po, është psikopat. Jo, jo, Aroni është psiqik. Aronit nuk kam unë, e kam shok, e kam mik, po nuk i them do të Aronit fali, edhe të fal. Se Aroni është i smur psiqik, nuk të fal. Kurse Fabio Dushku të fal, po i them fal. Se është çun që të fal, thot më them fal, ik të kam fal. Aroni është psikopat, është budalla, është Aq e aq e pret truni, jo, vaj, nuk të fal. I kam thënë për Me Aronin, thënë drejtën është për këtë pjesë. Jo se du me Po, u Fabio, se Fabio Dushku është... O vlla, unë, unë për Fabio Po Dushku jo, nuk rri e ulë, 10 minuta me i ko. po. A kupton, po Fabio, o ti Ja, Fabio për shembull, toleron, o vlla, ja, thot i, të kam fal. Edhe ti e kushe duhet të jesh çështu djali. Ka bë dikush gabim o kushe, po të tham fal, fale. Ngjo vllajin tat. Unë për shembull kam bë gabim me ty. A jo, një minut. Unë kam bë gabim me ty. O kusho, më fal se kam pije vllai, kam bë gabim, të kam sha. Më fal. Duhet me më fal o kusho. Po. Një herë më ke sha, po. Ha? Një herë më ke sha, ta fali, një herë se ke thonë një Unë ty, po s'kam sha kurrë unë ty, as nuk çaj deri në vdekje, edhe i vdekem nuk çaj. Ç'pun kam me çaj ty? Po, po, e zejm, se unë të kam sha. A të kam sha unë ty? Po, E merr shembull, o vlla, si na Po pra kuptove. shembull, A je tu më marrë fal o shembull? kusho se të kam sha pa dashje. Duhet me më falë. A kupto, Fabio është shumë karder më kush e ti e një, bëll mirë. Fabio ta jepi shans, sot. Po mirë, më nuk e kam kuptuar, vlla. Apo ban sikur nuk kupton. A ban sikur nuk kupton apo nuk Jo, më kuptoj, Po, po, se ti këtu. më sha një herë. Në që se më shanë, ore, më ka marrë shemë Po kusha, po ka i ka tru tjetër, të ka shajt o kusha, bur tani se tu marrë me Po ta. një herë, pra, një herë, okej, një herë, një herë. Okej, po Po i një herë. herë, po jo një muj, apo, apo da, sot është. Ja, ja, kush Po ka një muj, shajt i apo muj ti më ke. shanë. Një muj, Jo, dhe i po, muj po, ke tash, drejt. I muj ke drejt. Ti javë, i muj, ti vjet. Jo, e për shtëpi të babit veç. Jo, jo, kush ka shajt i muj, kusha mos i falë. Ta dalun garant që mos i Po falë. jo, mos. Po kush- ajo rroj po lesh, kush- ndoshta po kush i s'ka ka shajt, shpëtu po, goja? po, fjala. O kusha, kujt i ka shpëtu goja që të ka shajt i herë pa dashje, pa të njoft? Vari karin o kusha, a kupton, se duhet me e Po, lanë. o shok, se rritu, ata, ai, po them nuk bëhet muhabet me ty se rritu të ndërprej, kur du me fol një gjë serioze. Vetëm gjë me vëmendje, mos më ndërprej koza. Mos më gjë, Po. mos më ndërprej. Jem kanë zonë me Klevin dhe me Fabian një parkuar shumë keq. Me fjalë të rona me Fabian. Pret, mos ndërprej. Edhe Fabian me Klevin, më me nevra sipër, nevra sipër, ishin të shpërthy në argumente sipër, e më shavi një herë, një herë, po për shtëpi të babës se ka çutë shamin në fund se e kuptoj se ishte gabim. Edhe Kush? 100 herë këna Kush? Fabian atë kohë. Po Fabio nuk ka Po qenë që mos e shaj prej. njeri e burr. Jam ta pas në pret pra si e fëmijë kur kur flam unë mos e në Më fal, më fal, më fal, më fal o kush, Ai më fal. ai vazhdo. e sh, sh, e tha një gjys shame, në preu për gjys atë shame se kuptoj ç'a bani nerva sipër, edhe kena diskutu 500 herë të argument, edhe më ka thënë pa valla valla valla, se në familje s'kam punë me shokë kërkën, edhe kena diskutuar atë muhabet 100 herë kena mbyll. Edhe për publikun po flas. O nyshe me më ti mu nerva sipër, muhabet e sipër, nyshe me më vu një muj, Ti mu të më shoh, po të njofti që po të pas lidhje, jo, ti e ke lyp për Zotin e madh. Tani vjen ti mas një muaj. Okej, vjen ti na shi. A do me fol tamam. Vjen tani mas një muajit, e mas një vitit. Të më shoh, edhe më thua diçka ha. Më fal. A di çka? E kam pas men me tra 15 herë. Do të bi 360 herë. Pse? Se ti edhe kur moshkull, se tani një vjet të shoh, tani bosh edhe kur se ke marrë vesh me koket, bon, e merr vesh ti edhe tani a dhe më fal. Jo të fali, tash ti do të mys mo zimër, mo mirë rrinjë asaj tonës, edhe të shpëjnë nervat ty si burr. Ke dal kuna, hajde të mys. O myt. Po je tani edhe më po edhe skull, sa skull kjo. Jo, Ja, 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 shumë. Ke drejt. Jo për Zotin e madh, jo. Ore shok, për Zotin një i kam nuk thon thon nuk ke shakur. Një herë i kam thon një djalit ke shmanit një fjalë të ranit në TikTok. E kam shoh. Ke Jën shmanit, familje. Para dy vjeç jam kanë tu plas një argument, e i kam thon një fjalë se s'du me përsërit. Jën Çka i familje ke ke thënë? Jo kota dim çka i ke thënë. Nuk bën për sa e përsërisim kesh sa shërë. Po na i thujmë edhe ta dim, ne nuk e dim çka i ke thënë. Tu për Po themi plas, që po e shanë, na i thuj. Çka i ke thënë, të lutem, a thuj ta dirë. Jam gazetar, Po o vlla. zonë, vlla, tu shty me fjalë kesh, ron, gronëm, kapi, kisha të lujt, më kish dalë damari i nevrit, edhe i thash, shka kopil, po pat kesh për shtëpi të babit jam penu 300 herë si e kam thonë, edhe i kam thonë në privat, je për frikë 300 herë më fal. Po kjo nuk është me të gjenerua, por anë ishe me të vunë të të shao, por të lëshon njëri i fjalë, se di se sa më kupton. E ke shmani, ja ku e ke gjujt. Jo më e kam kërku falje 500 herë për atë fjalë. Po je, Gjujt. po s'ba me fol o kozak kështu, se tash i pe bën debat ti të këtë muhabet. Unë jam të thonë, jam të dalë të muhabeti që njëri e çon një fjalë Baba, qaj. një vrasi për po atë keq. Babalja do të qesh, po qa të bëj, qaj. A kusho? Kusho është vetëm për luftë, jo, ba. Ky është për luftë, baba. Po mirë ba, djali mirë, po unë po të them, ti ishim tu Ti sikur zonë tjetë edhe nga ne Vlora, vrasi o, për ba, shova o, i baba, fjalë që ti sikur 500 tjetë nga- herë kam thonë fal sa Nga është Selenica, ba. me logjik njerëzore ba, bje keq se thu, më fal o se se ke pas ti intencion. Po unë ishe me tiro filan pisteku, kështu t'ja bash anons. Po çat ka bënë në eme, o motra, familja, me muje me ra, me vite. O kesh marrë. Unë nuk jam vërtrim as kozak, as Po të shtyn më shok, mos me pas gjë mas shpirtit shlyn me shkrinj ton çka ke, me marr strajcën, me vesh atletet e mu betu në varr babs, se si heko pa të marr hakën ty. Se si ka lënë një derman o vëlla, që se ke diçka me kozakun, kapi këpuc, veshi shtrëngoj e nisu. E myte. Jo, rap të kushë, s'ka me pas kur problem me ty, më dha, se e budallarë. Dej zot na ruaj, kjo ta kthen muhabetin. O shok, deri sot konsideroj si ne ne jem si më të afër TikTokut. Që kam në TikTok. Mos e tu thonë s'kam punë me ty, se me mua s'ke punë, o vëlla, se s'm ke bën gjë kur, po jena tu marr shembull. Ore, të qepesh me buk me vete ti, qa punë të ke me ty? Buka me vete. Roni. Është metaforike. Është Rob qepet me metaforike. buk me vete që kërë. Pa shakish në ilazhi tash i smur. A me ta frikë, Pas ka pipa, ka thonë të folë serios, kë ka më tap topin. Ky merr bukën, me vete ngarkon. Ç'dua unë me këtë vlla? Edhe me pas gabimi dhe me ke mirë. Ma tapësh. O man! Ja më se nuk kam marrë, me nejt me kozakun afër më ka rastis me nejt 2-3 herë, sa kena nejt? Një, Rob nga ardhë kushë me kokë në dorë. Dy herë kena nejt me kozakun prafti. Dy herë ke qenë, dy herë me kokë në dorë. Po le glokun, po se glokun e maj edhe që to prej frike, nuk ato im një me maj glok. Ore erdhi kush, am patar te kapanoni, kam pas kapanonin. Ka pas po, probleme me gjithë në Shqipëri. Po kozak, po ma ma mos me degjeneru kush. Ata shro pash kok familjes, ata mos e posto videon. Arani shkre. Mos posto gjë me mua, vlla. Më sa. Ja më shpirt. Mirë ti për ata aman në kush e i thash mos posto që je këtu. I kanë O kozak. Jo te për pasha familjen si që të më në jetë. Futja E pa thakë në dorë me ardhë. Jo, o kozak, ata themi diçka se kam një për patllake të fol shpesh. Robi e ma patllaken, jo për gangster as për trim, po e ma patllaken mos me dëgju. Rob te ke pas majt patllaken, ke pas dash me gjujtë po rob atë. Po, po nuk e mon për trim, patllake e mot mos me të korit dikush. Ore, erdhe te kapanonin e patllake, ça me të korit, kush me të korit? Jo, Pa se kupton se për çfarë patllake, o vëlla. Patllake është mos me të kap me të zburnu. Ti s'më ka zburnu. Se me trash bin le, mos bin patllake. Ore, më ke pas jam zburnu unë, a më ke pas jam zburnu unë. Pa se zënë me këta, po. Kjo tha me çfarë do të jap. Patllake. Mos me u zburnuar. Nuk ka patllake me ishirë. Patllake është me qitë me maru punë. Nuk ka patllake Kjo e me çfarë do të jap, po ç'ishte do? Okej. Hajde çuna, gjuni. Shkon kaj herë se qas në ullë dhe me radi ka rob del ma i fortë se ti rrezik me të rrë. A të më gjusho. Kështu që patllakët do ne majtë. Dëgjoj minutë, o ti Aron, rob të motra, në qoftë vllajn tat. Po i re kujt në qafë nënë e motrës ta fal kërkush, me këtë kohë që ka ardhur. Marrë kush ose njerëzit të bo miliona të yra njerëzve në qafë, për atë punë mos e thuj ti, po mos i prek në moral. Në moral mos i Po prek. për atë punë po i shi rob po i vej gjop në njonit me më rraf Jo në për këtë familjes njerëzit një ashtu të i bo lek, të yra miletit në qafë, se për ne ishte Rob ku ta gjeje kush më rraf në njoni rob ti kisha vënë gjop, ti kishe vënë gjop çaj karteri i Fushkrujës. I milion, me e fal. I milion, pasim, pasim i ndajmë. Nuk ka problem. Do thonë shok se moral mos i prek kuj se aty në përzanë... O pra, kush, atë gjithashtu, kur të vdesi, rob ka me shpërthy me i dasëm. Si të filmi Drilonit, apo ve rob, njoni kishte jo, jo, se kam pa filmi Drilonit, po di që do, do shpërthejnë dasëm, mren. Do i qi rob me dasëm, me nuse, me dhëndër. Na e bën gjë. Po je, do me thonë do me shku me i bon të kamikaz në dasëm krye. Kamikaz do jem kush. Kur të vdes. Nuk preket, mërë të dasëm, nuk preket kush. Në dasëm o kush, që atje kur të martu dhëndri. Qiva. Ka nolë për zotë në madhe. Ka nolë në Fala dhëndri. Të fala dhëndri. Ma e kam dhe një super mega kamer, po... Ta ke pirë o kost. O tego, rob të motra, ti them Aronit, me i thënë Aronit si kam kërku në herë nërë, shti burri. O Aron, bash kok familjes me, me ta kërku i nërë, ama bënë rob. Për zotën vore të shok, se ti ndoshta më thua po më herë. Tegon vaj, është shumë i thjeshtë. Ndoshta jo? Tego, tego. është i thjeshtë. Nuk lodhesh o kush. Po nëse do, shumë Si është ba Aroni, ro. Si nga këta tipa që japin lek me fighter. 1, 2, 3, 4. Katër vizione. I thonë po. Rob mos ju rap belaja me kushën. Ju pa të unë, ose vnej ato tjera të ju, ose... Rob të shpi, o, tego, në gjështuar. E kena pa blok Aronin, ba me u fiksu. Na, shumë e mirë, është. A duka gjinë. A ke wireless aty? A prej duka gjini, o pa blok, është tipi fiksum. Jo, jo,.